I lirë ndraci nga shofer kamioni në Sheik dhe deputeti grupit kriminal të Avtyleve. Përgjimet e publikuara nga tabloti prezigjos Gjerman Bild konfirmojnë se grupet kriminale në Shqipëri diktojnë emërimin e njerëzve të tyre deputetët në parlament, në krye të bashkive dhe drejtorive më të rëndësishme në zonat e tyre. Në rastin konkret, grupi kriminal të Avdyleve rezulton se kanë dikuar në emërimin e tyre dhe kanë në kontrol kryetarin e bashkisë së Tursit, Vangjush Dakon, deputetin e Partisë Socialiste, Ilir Ndraçin, kryetarin e bashkisë së Shijakut, Ardian Kokmanin, kandidatin aktual për bashkinë e Shijakut, Elton Arbana, ish-drejtorin e ipotekave, tashmë drejtorin e ekurudhave në të gjithë vendin, Ani Dymërishin, drejtorin e ujësielësit në bashkinë e Shijakut, Iv Docin e të tjerë. Të gjithë këta persona nga përgjimet rezultojnë nën urdhrat e antarit të bandës së Avdyleve, Astrit Avdyli. Jo rastësisht, sipas raporteve të SBA-s dhe BE-s, qeveria e Edi Ramës është një ndër qeveritë më të inkriminuara në Europë. Po kush është Ilir Ndraçi që u bë deputeti Partisë Socialiste ose më mirë deputeti bandës së Avdyleve? Ilir Ndraçi ka qenë shofer në parkun e mallrave Durrës dhe në drejtorinë e Kurudhave. Më pas u bë biznesmen dhe në fund deputet në kuvendin e Shqipërisë. Ilir Ndraçi personifikon modelin e bashkëpunëtorve të Edi Ramës dhe fytyrën e pushtetit të tij. Ndraçi jo rastësisht është bërë deputet. Ai guxon dy cilësi që është bërë deputet. E para është i pasur, ka një pasuri të konsiderueshme dhe është aksion në dy kompani të mëdha. E dyta është në funksionin e bandës së Avdyleve, të akuzuarve dhe të dënuarve për vrasje dhe trafiqe. Shumë shqiptar mund të mbeten të shastisur, por ky është modeli qeverisjes së Edi Ramës, i aplikuar në të gjithë Shqipërinë.